Ne jemi falenderues e mirënjohës. Tubimet me pjesëtarë të diasporës gjithandej Evropës e deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përbashkëta e partisë në pushtet dhe atyre opozitare veç mas javëve të fundit. Më pak se 3 muaj deri në zgjedhjet e rregullta parlamentare, votat e atyre që jetojnë jashtë vendit janë kthyer në cak, të cilin e synojnë të gjitha. Shtimin e aktiviteteve jashtë, deputeti i lëvizjes vetëvendosje, Artan Abrashi, e lidhi me, si që shpreh, forcimin e rolit të diasporës me ligjin e ri për zgjedhjet, për çka merita i dha partisë së tij. Qëndrojmë dukshëm më mirë sa i përket përkrahjes së mërgatës, sesa subjekte tjera politike. Ata e kanë mundësinë që pas liberalizimit vizave opozitarët këtu në Kosovë, që është bë falë qeverisë Kurti, ta bëjnë një turizëm politik. Pas si tha se nuk duhet anashkaluar e injoruar mërgatën, deputetja Partisë Demokratike Ganimet e Musliu tregoi se pse për një kohë nuk ishin as të fokusuar te bashkëadhëtarët. Kemi dashur ta lëmë mërgatën të qetë. Mirë po, kjo dëshire jonja është keq përdor nga parti tjera politike, e kanë përqa, e kanë mush mlef mërgatën, e kanë frustruar dhe kemi rezultatet ku jemi sot. Prandaj, edhe njëherë, duhet që kthehemi mërgatës. Vet stagnimi i kësaj qeverie, siç u shpreh deputeti i AK-s Palekaj, është shkak i angazhimit të partisë së tij në diaspor. Ti bindim që mendojnë ndryshe dhe votojnë për Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, sepse me këtë qeveri janë të zhgënjur. Si kur caku partit i bashkon edhe përgjigja për financimin e tubimeve gati të përditshme në shtetet të ndryshme. Ndë njerë prej në degve që subjektet politike i kanë atje, mund të mbështetje me vetë financim, mund të bëhet me mbështetje të miqve të familjarve. Personalisht sa shkoj me faturën time dhe familjarët e mi që i kam atje që para luftës që kanë jetu, dhe më thonë i financojnë udhimet e mia. Kemi donacionën nga mërgata, por edhe nga bugjeti i partis dhe mendoj që ato janë transparente, duhet të jenë transparente, çdo cent i shpenzuar. Me ligjin e ri për zgjedhjet e përgjithshme, përveç me post, diaspora mund të votoj edhe në përfaqësitë diplomatike të Kosovës në shtetin ku jeton.